Sa interesant po duket, a? Sa bukur, është pikërisht pjesa ku edhe disa gra nga Kosova kanë kontribuar te ata zësht e bardha, te ata pumbat e bardh që sa po. Nëse nalet kamera këtu tash e kemi pa mundun me identifiku se për çfarë bëhet fjala apo jo. Në fakt është një pamje jashtëzakonisht e bukur edhe shihet që është një punë tepër e madhe me precizitet që është bërë nga dikush, e në rastin konkret po e sqarojmë për çfarë bëhet fjala apo jo. Nga shumë kush. Është një fustan që është bërë nga 235 persona nga vende të ndryshme të botës, nga 28 vende të ndryshme të botës, saktësisht apo jo. Ja vjen të thuhet që shumica prej tyre janë gra. 231, 4 ose 5. Janë vetëm 4 apo 5 burra që kanë kontribuar në qëndisjen e këtij fustani unik. E do të kuptojmë tepër nga mysafirët e ftuara në studio për sa i përket idesë edhe gjithçka tjetër që e ka sjell në jetë një fustan të tillë. A themi edhe këto, e kemi ekskluzivitetin për Kosovë, apo jo? Po, është hera parë që po tregohet një fustan ose një diçka e tillë, në cilin kanë kontribuar edhe gratë e Kosovës. Në Kosovë po tregohet në programin e mëngjesit të nepra. Ne i kemi mysafirët që do të flasim. Me ne në studio është Kirstie Macleod, lidere e projektit, është Pamela Dawes nga organizata Ndihma e Mëngjesit në Kosovë. Me ne është edhe Erina Sheholli Sinani, është koordinatore e Sister Stitch. Projekti The Red Dress është pra ky projekti që sapo ne e prezantuam me agronin, edhe Erina është ajo që është duke mbajtur edhe si modele fustanin, por që do të na ndihmojë edhe në bërtimin. Good morning. Good morning. Welcome. Thank you. Në fakt, a nisi me Erinën, nuk e di, a e ke shumë vështirë ti nuk se je, se që je edhe e ke pas këtë përvojë me qëndru kështu, a? Është hera e parë që e prezentu kështu, apo? Hera e parë, në fakt. Hera e parë, po dhe ndihem shumë mirë kur e di që është fustan unik, edhe është vetëm një në botë. Kështu që shumë mirë. Je me fat që e mban veshën, apo? Shumë me fat. A është komod, se që di numri është sikur me u pas ideu për ty. Me pas qëndis për mu, me u pas qëndis për ty, fiks për ty. Po fiks. Në fakt është shumë i rehatshëm. Dur t'i ka tipin e kërsetit, po gjithsesi është i rehatshëm. Normalisht që pjesa lartë e fusoneve e ne femnat e dima. Veç pesha ishte shumë madhe se u mundum pak me ndihmu Erinës goxha pesha, po. Nuk është i përshtatshëm me ecë, po për me pa është vërtet tepër e bukur, është tamam një vepër artistike, apo jo që ka mesazh brenda, po. Mirë, flasim me Pam sa i përket projektit, idesë në përgjithësi. Ka ju lindi idea dhe pse pikërisht fustani kuq? A ka diçka? What was the idea of the red dress and why exactly red? I think this is for Kirstie. Yeah. Okay. The idea was to create a piece of work that would unite women from all over the world, without borders, without boundaries. Ideja ka qenë që mi lidh gratë krejt botën me bo diçka zbashko, pa kufi, do me thonë pa ndamje. And the colour red because it signifies passion, love, anger, all the strong emotions that we as human beings can feel. Ngjyra e kuqe përfaqëson, do me thonë, krejt ato emocionet e forta që njeriu i ka, si dashurin, pasionin, do me thonë, si zemrimin, si gjitha këto. Fakte, ishim dalë pak ma shumë te ideja e projektit edhe me sqaru. Dhe më thonë, kur u ideua, a ishte kjo ideja që me u shpërnda në disa vendet botës edhe mandej me participu edhe në punë shumë gra nga këto vendet botës, edhe pse kjo përfshirje ka shumë grave? Why would you include so many women around the world? Edhe so ka qenë vështirë teknikisht me lëviz prej një vendi fustani në vendin tjetër. And was it difficult, for example, to gather all the pieces from all different kinds of the world? So I really wanted to create a piece that would involve as many women as possible. I hoped it would be a 10-year project. Actually, it's been 12 years, and it keeps going. To bring together as many voices as possible onto one garment. Okay, projekti ka fillu, do me thënë që 10 është parashiku për 10 vjetë më përfundu, po tash janë bo 12 vjetë që ka fillu ky fustan. Edhe po vazhdon, ë? Edhe po vazhdon ende. A ka ende në venda? Is there any space? A ka Just a little bit here and there. Yeah. Pak aty këto. Edhe është e mira që këto gjëja interesante është për këtë fustan, është që fustani, do me thonë, materiali i kuq ka qenë i prirë në shumë vende. Edhe se cili shtet, shembull e ka pas, jo se cili shtet, po tash 28 shtete në botë kanë marrë pjesën këtë fustan, me qëndisjen e këtij fustani. Edhe se cili e ka pas pjesën e vetë. E na si Kosovë, si shtet i vogël që jemi, prej krejt shqiptarve kemi pas kënaqësinë me qenë të ftu me marrë pjesë edhe në këtë fustan. Do me thonë, është caktuar je pjesa e kuqe, na është pru përmes pamit, na kanë pru copën e materialit, është satin i kuq,
edhe kam punu gratë e shoqatës Sister Stitch, edhe kam punu me shumë qef, edhe kanë simbolizu zogjt, që do me thonë se cila e ka storjen e vetë, në krejt fustanin. Pamin, me që po i referoni ju ashtu, do me thonë, sa është i knaqshëm me punën e grave të Kosovës, me këtë dizajnin e Kosovës? Pam, are you happy with the work of Sister Stitch? Oh, Especially with the design? yes, because it has a history. Basically, Johanna Bugiyepsi, who is Saranda Bugiyepsi's cousin, they were evacuated to Manchester, and Johanna is a graphic designer. She did an album cover for an album that Manchester Aid to Kosovo produced, and she used a bird design, birds fleeing a cage. Sister Stitch then started doing these beautiful embroidered birds, and that developed into the Sister Stitch idea of using birds. Birds are very much a motive for us of people having to move, having to flee, and these birds carry beautiful text which the ladies chose, and the text is also in the dress. Okay. Atëherë, familja Bugujevci, si që dini gjithë që kanë pas fatkeqësitë e veta gjatë luftës, edhe janë evakuuar në Angli, ku pami është kujdes për këtë punë. Johanna Bugujevci është njëra ndër vajzat që do me thonë kushërira e Saranda Bugujevcit, që e ka dizajnu zogon që në atë aspektin si liri pas luftës, si zog i lirë, kënëse jemi në Kosovën e pas luftës. Edhe kam bet kjo priko për të mes... A mund është veç me i thonë pak të mikrofoni po ndërhynë me atë postere që përdo me letra. Asë më safro shumë për mikrofon. Thank you. Edhe do me thonë ka ardhë si ide për Johanna Bugujevcit zogu, edhe kam bet edhe në qëndisjen e motrave. Gjithë shka që kemi bo si pun tash e sa vite, ka qenë fokusi kryesor zogjt. Kështu që kuna është besu kjo pun, normal që kemi vendosur me bo zogjt, se një mënyrë na karakterizonive si Sister Stitch. Edhe të regon shumë punë. Shumë. Jo, në fakt edhe mesazhi është shumë i fuqishëm, po interesant do të thonë nuk është që ju ishte imponuar dizajni juve, ju e keni imponuar, si më thonë, dizajnin me që e përfaqëson Kosovën. A kemi atje zogjt, a shihen, a janë mbrapa edhe secila e ka nga një mesazh në krahët e zogut, është nga një mesazh për secilin. Po, se po shihen tash plan parë, po. Shënon pra winter is a winter, love all, trust some, hate none. Të gjitha janë mesazha që kanë qenë gjuhën shqipe, tani janë përkthy për gjuhën angleze që kjo normal ka udhëtu internacional do të jetë, po. But Rena, if I could just say, one idea is that we would like some Albanian words embroidered onto the dress Also, yeah. this week. Because Kirstie's inviting some ladies to embroider onto the dress. Great. To add to it. Këtë javë, pra kemi me vazhdu me qëndisë dhe me disa fjalë gjuhën shqipe, tash që me qenë tamon me na karakterizu njëve si shqiptar, kështu që këtë javë kemi me përfundu me shënu edhe disa fjalë gjuhën shqipe. Aty, a? Po, fiks. Po më intereson, si keni bërë përzgjedhjen e këtyre shteteve që jenë pra të përfshira në këtë fustan të koq? How did you choose? How did you pick the countries, which one, for example, to embroider something in this dress? Yeah, it was very organic, the whole process. I reached out to a few people. I used to tutor at the Royal School of Needlework in London, so I had contacts there. But after a few years, people would write to me and say, can we be a part of the project? Atëherë, kjo ka qenë mësuese në një shkollë në Angli, kështu që i kam bajt kontaktet me disa persona, edhe person pas personi ka qarkullu fjala dhe është zhvillu ky fustan. Po, edhe pasaj kanë dëshiru vetë me marrë pjesë, në imu vetë shtetet. Po, normal. Sikur në këtë rastin e Pamit shembull që Pami e ka propozu. Kosovën? Po, e ka propozu Kosovën, edhe normal kjo ka pranu, edhe është bo. A muj me pyet Pamin me që e ka propozu Kosovën, pse ka qenë ideja me propozu Kosovën, edhe pse menduat që edhe Kosova e ka vendin në këtë copë, në këtë pjesë të kësaj vepër, unë po quaj vepër, për te fustan është vepër artistike. Po, fiks. Pam, why did you propose Kosovo, for example? Why did you think that Kosovo would fit in this amazing dress? Because I think of Kosovo all the time. Yeah, exactly. So I've been involved in Kosovo since the war. Që nga koha e luftës kjo veç se merret me Kosovë. Kështu që ma shumë, edhe kur është në Angli, ma shumë shkruan mu shembull për Kosovë se sa ma shumë merret me Kosovë se sa që rren atje. Men gjithë këto. Sorry. So we've been involved in a lot of arts and music projects in Kosovo and in the UK. We've brought, for example, some of your finest singers and athletes
to compete or perform in the UK. And Kosovo we're very much involved in creative collaboration. And this week we'll be going on to Podjeva after being in the National Library for a few days and Galleria Sheholli. We go to Podjeva, and there we'll be working on other projects like the Manchester Peace Park. But I think of Kosovo always. Atëherë, kjo mendon gjithmonë, siç e thash edhe më herët, gjithmonë mend veç në Kosovë, edhe është shumë e vërtetë. Përveç fustanit Koç, ka edhe shumë projekte tjera të cilat kanë zhvilluar bashkë me neve. Një ndër to, shembull, ka që ka marrë shumë atlet edhe shumë persona tjerë si këngëtar, me performuese, me marrë pjesë në gara të ndryshme në Angli, kështu që i suporton i mbështet gjithë. Tjetra është që përveç që i ndihmon gjithëve, tashmë Podjeva vjen prej të ejtës nëse nuk ka boj, të martën edhe të mërkurën, fustani mundet mu pash në ekspozitën bibliotekën kombëtare, gjithashtu edhe në galerinë Sheholli. Kështu që gjithë kushdo që mundet me ardhë, ose dëshiron me ardhë me pa fustanin, atëherë është i lirë me ardhë. Kisha dashur me vazhdu me Pam, vetëm edhe një, pse është kaq e lidhur me Kosovën? Pse i bë përshtypje? A është e lidhur me njerëzit këtu, apo me vendin, apo si pasojë e luftës e ka atë lidhjen, apo çfarë? Why are you so related to Kosovo? Is it because of war, because of people? Well, we formed as a charity during the war and brought a convoy of 15 articulated lorries loaded with aid. And our project could have stopped then. We went to the camps in Albania, but actually a large number of people were evacuated to Manchester, and some of them were the people with the greatest need, like the Bugayapsi family. And so our involvement continued. But I do feel in my heart something I saw just a couple of days ago, and I sent to one of my friends in Manchester, a Kosovo friend. It was a piece of art that said, your grief is tremendous, but your love is bigger. And I read it and I thought this was for that person, but also I thought this is how I feel. So that doesn't stop, that continues. Atëherë, pra prej pas luftës, kjo më njëherë është marrë me Kosovën, normal ka fillu me familjen Bugujevci, se kanë pas nevojë shumë, si që dim gjithë. Pastaj ka vazhdu me gjithë kushdo që ka pas nevojë. Shembull edhe grupi Qëndisja e Motrave, gjithë janë dikush që ka pas nevojë, apo kupton, ose prej secilit projekt. Kështu që ka fillu dashuria për Kosovën i ka rrit prej kohës pas luftës. Edhe kemi një mikje që 20 vjet apo jo, më shumë se 20 vjet, po. Për diçka që ndalë dhe diçka që vazhdon, edhe vërtet këto lidhjet e njerëzve janë më të forta se edhe veç forcuar bile me krijimin e rrethit, me zgjerimin e rrethit dhe me thellimin e këtyre marrëdhënieve shtirë me u shput. Ku ka më qenë adresa e përhershme e fustanit? Sidomos cila ka më qenë rezidenca e fustanit? Ka më lëviz sigurisht, ka më ekspozu, kanë më pa shumë njerëz, po ku ka më qëndruar përfundimisht? Where will the dress stay forever? We know that it will move around the globe, but when will it stay? Oh, I don't know. At the moment, it's going to be travelling for another 4 or 5 years. Yeah, it just keeps going. Keeps going. Maybe one day it'll rest in a museum somewhere, as long as it can be enjoyed by as many people as possible. I think we should give it to Queen Erina. Yeah. Of course. She just got married, and I said she got married in the wrong dress. Prit që provova fustanin, po më thonë që e martu me fustanin e gabun. Okej. Unë të thash, është fix për ty, sikur me u ideu edhe me u dizajnu Po për ty. fix. Pas 5 vite, do me thonë 4 deri në 5 vite, ka me ultu rreth globit, në për ekspozita në për shtetet ndryshme, pastaj planifikojnë me vendos në një muze, ku mundon njerëz me ultu edhe me A ka për shembull kur shkoni lëvizni në për vende të ndryshme të botës e prezantoni, e keni edhe një shpjegim apo jo? Për, si më thonë, si u ideu, kush ka kontribuar etj. Çfarë thonë njerëzit kur e kuptojnë idenë edhe kur e shohin mandej punën? What do people say when they see the result, the red dress and the idea and all these stories? What do they say? How do they react? Very mixed, but usually it's quite an overwhelm, I think, because it's a lot to take in. I think when Pam saw it for the first time yesterday, we've been in touch for 3 years,
and you almost couldn't speak for a bit, could you? It's very powerful. It has a power. Yeah. There's 235 different artisans who have worked on the dress from 28 countries, and each of those individuals has put their own energy and their feeling and their stories into it. So as one garment, it holds like a lot of power, I think, and voice. Yeah. Për një fustan me fuqinë edhe me krejt çdo storje që I ka, do me thonë një farë mënyrë I lëm pa fjalë, gjithë. Edhe është shumë vështirë shembullon e ma herët e pash për herë të parë. Kum pa normal fotografi e video, po jo live. Kur e pash edhe ma herët për herë të parë, është ndryshe se ka shumë storje dhe s'din ka, cilën me pa të parën. Kështu që është një farë mënyrë që shu habita vet, po e di që po e kuptoj që janë habit gjithë. Se me të vërtet ka shumë storje. 235 persona kanë punu për të, prej 28 shteteve të botës, kështu që është ko gja storje ka. Absolutisht. Ko gja storje ka. Edhe ka shumë energji brenda që Shumë. Shumë. Jo, interesante shumë, domethënë edhe ideja me I bashku krejt këto gra e burra dhe me punu në diçka të përbashkët edhe me I lidh njerëz të vendeve të ndryshme të botës në një projekt shumë interesant, shumë e fuqishme si ide dhe si mesazh mandej. Veç të sqarojmë edhe një herë, copzat e këtij fustani janë dërgu te vendet, ata I kanë qëndis, pastaj është bashku. Pastaj janë bashku gjitha bashk. Siç po e vreni aty poshtë, apo shaj janë dy pjesë ndryshme. Po. Edhe materiali qëndos gjitha janë qëndis krejt bashk, pastaj sikur këto. Janë qëndis gjitha bashk edhe është bo ky fustan. E kjo pjesa poshtë është njësh, apo? Po. A mundesh me pyet Kirstin tash, Kirstie, Po. Që tash me sigurisht kemi shumë shikuese edhe I kemi na shikues në gjithë botën. Dikush po don me u martu, dikush e ka një mravje të maturës, dikush e ka një ballo, edhe po don me qep një fustan. A mundesh me ja qep? Me huazues. He's asking, like, there are a lot of people now that are getting married, they are going to proms, so can they rent somehow? Why not? I also want to just say that a massive thank you to the British Embassy who have supported this trip. Without them, we wouldn't be here. And yeah, it's a real honour and privilege to be able to be in Kosovo, to be able to show the dress to the artisans and Sister Stitch, because they've only seen their panel, which is just here. They don't know what they're part of. They've seen photographs, but they haven't seen the dress, so that's going to be a real highlight to go and show it to them. Po thot që e falenderoj shumë edhe ambasadën e Britanisë, se pa atë nuk I shkon e mundur normal gjithë ky udhëtim nëpër botë. Edhe ata ja kanë mundësu normal gjitha udhëtimet, po edhe udhëtimin për në Kosovë, se Sister Stitch fakt është që e kanë 2 gra prej grupe qëndisje e motrave, e kanë qëndis këtë pjesën, po hala nuk e kanë po pjesën e vetë. Ato hala se kanë po Jo, nuk e kanë po fustanin. E kanë po normal sikur unë në foto, po fustani kanë pri djenë mëngjes, kështu që nuk e kam pas rastin halame po. Këtë javë kismet. Fotografi duke ndryshe, dhe ne e po në fotografi duke krejnë ndryshe në fotografi në video, kur e shek kështu, edhe kur e shek veshën, bile duket shumë ma bukur, po. Shumë ma bukur. Nuk vini tash për shkak të Erinës, a? Erina. Edhe për shkak të Erinës. Më herët u tha që ka ende vend për me qëndis edhe gjana tjera, por më herët ka qenë ndoshta më lehtë sepse copzat kanë udhëtu, ndërkohë që tash duhet të udhëtoj gjithë fustani. Për një qëndisje ndoshta të vogël ose diçka tjetër. E vërtet, tash duhet të udhëtoj gjithë fustani. Shembull ato pjesa ato hapësirat. Po, mundet mu qëndis diçka, po tash normal edhe duhet secili me lidh pak a shumë idenë. Atëherë ka qenë pak ma ndryshe, se kanë mujt me kriju çka kanë dashur. Edhe tash munden çka dojnë, po normal që jo shembull mi ahu pjeshin një farë mënyrë fustani. Edhe unë aty po friksohem, domethënë unë s'kisha prej kur gjë më. Bëjeni një fustan tjetër. Fiks, është shumë bukur po duket. Përveç ato fjalëve shqep, ato do të mishtu. Po ato do të mishtu patjetër, po a ka pesh, është I rënd? Pak, me thonë drejtin, po së mbra shumë ecë me to se më kanë timu. Ja, të kemi një mund në 7 po. Vesh, me ziket. A mundesh për shembull, nëse e di që si mon men, po ta zom, si mon men me copza, po them, po cila copzë, cilit shtet eventualisht është, nëse e din. Can you somehow describe which part did, for example, which country? Yes, can I stand up? I would love to, yes. Yes, please. It's okay here? Vendet veç se I kuptu. Hajde, mundeni me lëviz si toni ju, po. Yeah, that's fine. Okay, pjesa më e mirë që Do nga you need kjo. me to stand up? This is okay. Okay. This is from the USA, from Portland, Oregon, a lady called Renee. This is from a group of ladies in Rwanda, recovering from war, rebuilding their lives, and they use embroidery as a way to earn money and create community. Should I keep going? Yeah. This is Russia, a lady called Amerika, Anastasia. Uganda, Rusia. This is South Africa, a lady called Ayo.
Po, ndërkohë mirë po e bën Erina, mundesh edhe me për këtë po. Okay. Then we have 2 from Mexico. Këtu dy janë nga Meksika. Meksika. Ajo edhe mundet me na marr mendja. Nuk e di nëse po duket mjaftueshëm, është tepër e bukur e Meksikës. Edhe kjo është. E Meksikës, ha? Po. We have these ones from Sinai in Egypt, from Bedouin women living up in the mountains, in Mount Sinai. Ja. Saudi Arabia. Kjo po vrejë që Po, është sepse është edhe pjesën tjetër, janë Po. 2 pjesë, po. Do thotë prezanton kulturën e secilit vendi, secilit shtet. We have Peru. Kjo është nga Peru dhe kjo është shumë e bukur. Yeah. Kosovo. Yeah. Yeah. Beautiful panel. We have Kenya in Africa. Kenya. This one here. Yeah. This one at the back is from Mumbai in India. Yeah. This gold lotus. It's the heaviest embroidery. It's all Është më e created Gjitha in janë shumë etnike ashtu. Shumë, po, metal, shumë, e tregojnë metal, kulturën Secili vendit, ka, po. e ka shpreh bashkë kulturën e vendit vet. Yeah. A mundesh, Erina, a mundesh me lëviz se e ke karrikën poshtë, a mundesh me lëviz, a e ke pa Jo mundet? mundem me Okej, lëviz. Nëse mundesh me Mundem me largu edhe më ndihmu, mirë. A muj me ndihmu? Po, Yeah, okej. perfect. Yeah, that's good. Okej, faleminderit. Që më pas Macleod. And would you be able to turn that way? Yeah. Yeah. So this is all in Sinai as well, in Egypt. This all they do beadwork. Është kujdes. Opa, kujdes. Okay. And we have Wales, Australia. This is done by 26 ladies in Australia and Brisbane. Atë pjesë kam punu 26 gra të Australisë. Australisë, Yeah. Po. Pakistan, Pakistani. Canada. This is a lady from the Northern Territories. She's an Inuit lady. This one here. Colombia, Japan. There's a lot of work from England as well, all around. Yeah. Okej. Kenya, Kenya? yeah. Këto të Kenia se So të that's Afrikës it. këto Yeah. shumica po vrejnë, se Po vrejnë, po. Yeah, Faktikisht Shumë po. etnike, po. Këto pjesë shembull janë prej Indisë. yeah, that's Ajo është po, India. edhe ato është me Edhe këto janë të Indisë. Do me thonë se cila e ka shpreh fiks kulturën. Ajo është Ama shpinë brapa. edhe janë kombinu shumë bukur. Edhe ishte shumë. Yeah. po. So lots of, so India, this is all Tobago in the Caribbean. Then England, this is all lots of England. And then on the front, we have 2 panels done by a lady from Afghanistan. And she writes here, even in darkness, I still have hope. Okej, perfekt, është shumë e bukur, po. Atëherë kjo është Yeah. pjesë prej disa grave në Afganistan. Edhe kanë shënu edhe pse në rësirë, ne prapë shpresojmë. Ka shpresë, po. Se do me thonë, e dim gjendjen e tyne qysh janë. A keni shpresu që ka me dalë kaq i bukur fustani? Did you believe that it would be so beautiful? No. Sigurt jo. No. because- Kujtja dedikoni, se me thonë, tash duhet ta falenderoni veten s'pari, se e keni ideu edhe e keni pas këtë idenë dhe keni qëndruar mbrapa për 12 vjet. Po për ndryshe kë e falenderoni tjetër. Who would you thank for this dress, except you, yourself? Who do I thank? Yeah. Oh my goodness. It's probably about 1,000 people that I'd want to thank. Okay. 4 men involved. Yes, Four yeah. male embroiderers. But Yeah. to the artisans, so 231 women, 4 men. Then there's probably about another 200 people that have fixed and helped the collaborations. Then all the technical people that have helped along the way. People arranging contacts and flights, and even one commission can take about 4 different connections to get to the artisan. So there's hundreds of people involved. But while I'm here, a massive thanks to Pam, to Sister It's a Stitch, privilege to be involved. to the British Embassy, to Gallery Chahili. Sheholli, the museum, the National Museum. So yeah, there's huge thanks, huge humbleness, Okay. huge gratitude. Erina, nëse mundesh me përmbledh se jemi Pra, krejt ka shumë. Po. shumë falenderime. Duke fillu prej gjithë atyne që kanë punu në këtë fustan, të gjithë atyne që ja kanë mundësu Kirstit një farë mënyrë, ja kanë gjetë personat cilët me qëndis fustanin, gjithë ata që në marrë me fluturimet, me angazhimet për se cilin shtet, pra gjithë, ambasadës të Amerikë, të Britanisë, edhe gjithë të tjera. Okej. Faleminderit shumë. Edhe ne ju falenderojmë shumë që ishit sot prezantu edhe që na japet eksklusivitetin patjetër. për të prezantuar. Ishte ndirë, faleminderit. Patjetër, vërtet shumë e bukur edhe ishim shumë të kënaqur që
e prezentuam këtë projekt, po e quajmë lirisht një projekt shumë interesant edhe shumë të rëndësishëm, absolutisht një vepër arti që ka me mbjetu kohës edhe për shumë vite, krejt ju që jeni të interesuar, pra e kuptua do të jetë në bibliotekën kombëtare, i prezentuam edhe mundeni me shku, me shiku edhe me u bindë vërtet që është diçka tepër e bukur, jashtëzakonshme. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Është edicion informativ, po, e shohim bashkë.